Ish presidenti Ilir Meta dhe deputetja Monika Kremadhi ankimojnë vendimin e shkallës së parë të GKK-s për masën e sigurisë arrest me burg dhe detyrim paraqite. Kremadhi kundërshton masën e vendosur ndaj saj me kërkesë të SPAK-ut, edhe presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta përmes avokatit pritet që të ketë të hënën të depozitojë zyrtarisht ankimimin në apel. Avokati Genc Gjokutaj ka pralajmëruar se përveç kundërshtimit të masës arrest me burg do të bëj edhe një kallëzim për sa i takon veprimeve të forcës operacionale të policisë së shtetit gjatë ekzekutimit të vendimit të gjykatës. Kremadhi pritet të paraqitet sot në orën 12 në SPAK në zbatim të masës së sigurisë detyrim paraqitje. Kujtojmë që GKKO në datën 23 tetor vendosi të lënë në fuqi masën e arrestit me burg për Metën të mos ndryshoj masat për Monika Kremadhin dhe Emma Çokun, ndërsa ndryshoi masën për Piro Xhixhon duke e kaluar nga arrest shtëpie në detyrim paraqitje.